Përshëndetje. Deja të ndoj unë historinë time me ju, shpresoj të më kuptoni të gjithë. Jam një vajzë 18 vjeqare. Kur kam qenë 16 vjeqare, u dashurova në një person. Ai person ishte djali i burrit tezës time. Shkuam tek tezja sa ishte e martuar me një burr i cili kishte dy djem, dhe njëri prej tyre ma vuri syrin atë dhe më shikoi tërkohën. Basi u nesëm për në shtëpe, e pasha i me kështë shkruar mua në rjetës sociale, dhe aty filloj biseda jonë. Bas disa muajve, a i filloj të më shprej dashurin edhe unë fillova të ndjej për të. Kaluan disa muaj dhe filluam t'i tregojmë familjes, familja ime ra dakord me këtë lidhje, por baboja t'i djalit dhe tezja ime nuk dashuranin që unë të bësha nusin atë shtëpi. Sepse tezja ime kështë fullur gjërat të këqia të burri i vetë për familjen time. Gjëra që janë të pavërteta. Ne nuk donim të mendonim fare për ndarjen tonë, mirë po baboj i ti i bënda ti presjan. Dhe një ditë baboj i ti tha që ose familjen ose atë vajzan, dhe i më zgjodhi mua dhe baboj i ti e përzuri atë nga shtëpia, dhe i studion në Prishtinë. Ka një banes të vetën këto dhe i pun pranoj të largohet nga shtëpia dhe të vazhdojmë ne në një banes të vogël. A i nga mërzia se qëfar i bënd të baba i ti, kështë filluar të përdarte dhe gjëra narkotike. Dhe kur dolim një nat, a i kështë paspir dhe me një forës me qojnë në banesin e ti dhe filloj të më kapte me forës, duke me përtitur se humba familjen për ty. Dhe nga të, zdia se qëfar të bëj dhe si të largohem nga i, nuk isha vuqi dhe ma humbe dhe... Nga jo dit, ajo me largohi mua nga shtëpia, dhe ati tregoja familjes time se qëfar më ka bërë dhe ajo me kërcënante me fjallë të rënda. Ta që 7 muaj jemi ndo, duat të vazhde jetën pa të. Duat jemi lumëtur për smundem të haraj. Me jep një këshill dhe lutem, ati shruaj për sëri, atë lë dhe të mos i shruaj më korë. Më falë një se zgjata shumë, ju lutem pa ofendime dhe vetëm pres këshilla nga jo. Shpresoj që do më kuptani dhe do më tregoni se si të veprojnë në këtë situatë. Nëse mendoni se duhet i kthehem edhe një herë, bëjeni video në like.